Për ndryshe Vullnetit kam i kallëzu edhe një, një, jo video, 25 euro. Kam i kallëzu diçka që më ka thirr dikush në telefon, po se përmeni emrin. Për në, Po. kush? Tash s'më me përmend Ha, emrin. po më po. Po. E që Edhe më ka thonë, e kom ditë që ajo është tradhtar, e kom ditë që ka më tradhtu, Po. Po nëse O, dan- duket pe di kush është. po, po nëse don, hajde, te Po. one, edhe na muna me bo një emision bashkë. A, Për ndryshe kanë dash me ta zonë venin plot Për me. zemër, po. Gosë ka të një. Amo jo. Për ndryshe, për krejt ata, që më kanë shkru tash i lexojmë edhe komentet, po veç po du me thonë një sen, pavarësisht që Vullnetin e keni akuzu padrejtësisht, unë e du, di mi u thonë veç një sen, që krejt ma Amo. keni bo Vullneti komentar ngul, Vullneti kështu, Vullneti ashtu. Unë e di mi u thonë që Vullneti është një super shok i mirë. Edhe kur do që unë e kom Ah, pas sa nevojë për Vullnetin, Vullnetin e kom pas gjithmonë afër vetes, kështu që nuk ka ndodhur kur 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 hala Për frajer asnjë e kom pas, cakrim normalisht. i vogël mes neve. Kështu Të që dua. I love you, të dua. Për frajer e kom pas. Plasni zemrat e Oj. këqija.